Poezi nga libri Vargje të pluhurosura, Robert Schwartz. Robert Schwartz ishte një mjeshtër i Shqiprimit, por ai la pas margaritare dhe me poezinë e tij. Dhe pikërisht miku i tij, Amik Kasoruo, i përgatiti ato për botim. Pa shkak të kap ka i hero mik trishtimi. E s'din çka ke. E s'din ku të dhemb. Të duket nat kur në qiell zbardhon agimi. E lulja vet të duket veç një gjemb. Kur të kap o mik trishtim. Pa shkak të kap ka i hero mik gazmendi. E s'din pse qesh kur të vjen ma mirë me qa. Të duket reja por si ti sargjendi. E lulljat dhe, kur arzbe e tha, kur t'kapo mi gazmendi. 1960. Tinglimet e plagueme. Po flenë qyteti, vla, dremit qyteti, nuk ka as drit, as hapat nuk kërcasin, veç valt në breg na duket si kur flasin, me zalë në qetë ku andrat i tret deti. Sa vjet kaluene, vla, që kur se mbeti një zemër gdej plague një coptue, për mbas prangorësh në rinin e saj shitue, me dhim krenar, që as një kang poeti ndërtelat lyrës nuk mundet me naltue. Po flenë qyteti, vla, në breg kurim, a i don me fol, e don me natregue, si shkojnë motet e andrat veç një grim, na puthin bal. E ju, të qesh. 57. Lulet e mundimit. Si nuk po vyshken lulet e mundimit? Si s'po maron kjo natë e brengës son? O mikje dhe në shur, valë gjithmon do jemi thrielopi e trishtimit? Atje ku ankë thi vret pa hiq më shirë, atje ku shpresa qduket sa po vjen, e pikëllimi zemra nisë e brengë. Ne endemi të ty me sy të ndrirë, e këta sy vështrojnë rreth e rreth, por vesa së ndrinë e hirtë për mbi gjendë, dhe paqja shpirtin krejtë e ka haruar. Nga do vetë shpyhur, ndot e fati zi, urrejti e ftohtë, shpagime dhe zili, e lotë krenarë, që fshehur jetë helmuar. 1957. Falmë, mikja ime, në të lëndova për sëri, atë plak që zdonë më ngushullime, që donë të mbedet si jetime krenare pa njeri. O, falmë pse kërkoj prej teje unë dashurin, e edhe më shurisht pse të qortoj, në qastet vrerë ku shpesh haroj, se ty ta vranë rinin. Është mali im gjithë pikëllim, që djege bren aq pushtet plot, e kurse gjena të flijim, që e nje aq fort në shpirtin tim, imbeten, veç se lot. Është zemra ime që mësua, gjdo rajet sajën ta duroj, që kur si tha njeri të dua, që undes për herë dhe ushua, pse di të dashuroj. E pra, më fale dashur ti, tani të kuptoj unë ty më mirë, gjdo të qast dhe unë po ndje mërzi, e shpesh s'ka mal, s'kam dashuri, s'kam gaz, s'kam më dëshirë. Falmë, mikja ime, zdo t'i lëndojmë ne kurse si këto plagë që zduan ngushëllime, që duan të veten veç jetime, ashtu si unë, ashtu si ti.